Kosova dhe Shqipëria së bashku në kohë të vështira dhe në kohë të mira. Këto ishin fjalët e presidentes së Kosovës Vjosa Osmani, duke pritur presidentin shqiptar Bajram Begaj në tapetin e kuq në Prishtinë. Kurse nga ana tjetër, kryeministri Rama, i cili të anën ishte në Prishtinë, nuk është pritur dhe as takuar nga homologu Albin Kurti, por është takuar vetëm me presidentin Osmani. Nëse anulimi i seancës së përbashkët të dy qeverive nga Rama gati një vit më parë, më 14 qershor të këtij viti kaluar, u interpretua si alarm shmangje reciproke e dy kryeministrave 12 muaj më vonë, tregon se marrëdhëniet e tyre nuk janë zbutur as pak. Qendrimi në Prishtinë Rama e shfrytëzoi për deklaruar se politika e jashtme e Kosovës është bërë e brendshme dhe se në këtë mënyrë sjellet e vota po dëmton Kosovën në arenën ndërkombëtare dhe se pasioni duhet mbajtur larg nga politika, ndërsa interesi kombëtar duhet të ndahet nga partia. Sipas profesorit të së drejtës kushtetuese në Universitetin e Prishtinës Mazlum Baraliu, kjo nuk do të thotë se ka konflikt mes Ramës dhe Kurtit. Është çështje pikpamjeve personale dhe ideologjive partijake për çështje të caktuara. Realisht nuk ka asnjë dallim radikal mes tyre, as dhe mos marrveshje të natyrës serioze apo armiqësi, deklaroi Baraliu. E megjithatë ai shtoi se edhe pse nuk dihen detaje nga ajo që shihet publikisht apo në prapa skena, duket se marrëdhëniet personale nuk janë më të mira, por theksoi se ato që kanë rëndësi janë raportet mes institucioneve. Marrëdhëniet shtetërore janë në një nivel të mirë. Marrëdhëniet mes qytetarëve janë në një nivel shumë të mirë, siç i ka hije shekullit të 21 dhe demokracisë. Megjithatë është e qartë se është koha për liderët ballkanik, të cilët mendojnë se përfaqësojnë shtete të mëdha apo fuqi të mëdha dhe se nuk janë lider të vendeve të vogla ballkanike, duhet kuptojnë se kanë marrë besimin e qytetarëve për të përmirësuar marrëdhëniet, jetën e qytetarëve, marrëdhëniet ekonomike dhe të mos udhëhiqen nga kryeneqësia ballkanike, sepse kjo nuk të çon askund, theksoi profesori të drejtës kushtetuese në Universitetin e Prishtinës.